ce ai godit? Me spată? Era disa e, faci? Micul disa e, në kokă? O, në kokă i bintă, si bintă într-o. Poliția u vonua, tu vintă în vândin e gjatë? Po, poliția më se pashvarë. Unika atë se pashë, u largova kësha fikë. Nga i ku pasaj autorit? Nuk e di, nuk e pashvarë. U të rënditët? Në rovam gjishmëra fikë. Personi viktima shiste këtu me pazar? Nuk e njohë. Nuk e njohë. Viktima shiste banan. Po. Ka qëndë një konflikt që janë zënë tani në moment, apo fjeshkoj dhe... Po kue dhe e goditi? Nuk e njohë. Në mërë e parë që shqipa shë ata.